Më 17 maj, në spitalin e fëmijëve Mbretëresha Fabiola në Bruxelles, në moshën 13 vjeçare, ka ndëruar jetë voglushi Euron Hasani nga Preshevë. Familja e tij para 6 viteve kishin migruar drejt Belgjikës për të gjetur një zgjidhje për djalin e tyre, i cili kishte probleme shëndetësore me zemrën. Megjithatë, edhe përkundër operacionit me sukses, Indjeri nuk arriti që të mbijetonte sëmundjes. Humbja e Euronit u përcjell me dhimbje edhe nga shkolla e tij Notre Dame në Namur, ku edhe vijonte mësimet. Përmes një letre të dërguar nga drejtori i kësaj shkolle, nxënësit dhe prindrit e tyre i shprehen ngushëllime familjes Hasani. Ndërkaq, sot në ceremoninë e varrimit kanë marrë pjesë një numër i madh i qytetarëve, familjarë si dhe shokët e shoqët e shkollës fillore Ibrahim Kelmendi, me të cilët Euroni nisi hapat e parë të mësimit. Voglushi Euron Hasani u lind më 28 maj të vitit 2000 në Preshevë.